thosht për atë në rast se vendimi do të jetë ashtu sikundër ju thoni që e shpalli zoti Balla. Sepse ai tregoi që ka ndërhyrë në gjykat. Zoti Berisha, nëse vendimi do të jetë ashtu sikundër ju thoni i parashikuar, do të shkohet në përshkallëzim deri në 23 mars? Është revolucion. Jo, shiko. Edhe një herë, ju lutem. E them me haptas këtu. Protesta e 3 marsit nuk ka lidhje me vendimin e gjykatës. Dhe ne nuk do i lejojmë vetes kur që një trup prej 3 vetash të ta bëjmë objekt. Jo. Ka lidhje strikt me Edi Ramën, me të gjithë vuajtjet, vjedhjet, dhunimet që i ka bërë shqiptarve shoqërisë, me të gjithë shkelmimin e interesave të qytetarëve, mendoj unë të gjithë spektrit, të gjitha shtresave, të rive, a e dini ju që nga 937.000 sipas Eurostatit të dhënat fundit, që janë larguar nga viti 2014 gjerësot në hapësirën e Schengenit, 78%, 80% janë nën moshën 32 vjeç. Iku rinia. Ky vend nuk ka rini. Ky vend një njeri shkatroi të ardhmen e këtij vendi. Njëri që urren këtë kom, një antishqiptar si ky, nuk ka parë në njëherë historia. Ndaj dhe, kjo është protesta. Njëri cili vetë shtrohet si, mos më me folë me prishgojnë tani, në darka 10.000 dolarës, kurse tjertë jetojnë me një ose dy vakte në ditë dhe ato i marrin me listë në vendin e tij. Njëri cili vendos bordet e etërve të ti, dhe thot janë të dobishme. Dhe me këto, rritë shmimet sa donë për të marrë nga xhepa qytetarëve në mallat që blejnë. Njëri i cili grabiti me klanin e ti, pasurin numër një publike të shqiptarëve portin e Durrësit. Njëri i cili i vodhi shqiptarët në mënyrë të tmerrshme një lloj si Tanardje të vdekurit dhe të plagosur në Vatrelo gjatë Covidit. Një njeri i cili nuk mendon asgjë tjetër vetëm pasurimin e familjes tij. A e dini ju si është bërë një fangu baxhanaku i tij? Është bërë bosi i tendrave digitale në Shqipëri. A e dini që edhe thjeshtra, pa mund të apyshti pakat Ministrën e Kulturës, po si ka mundësi t'i japë tenderin kompanisë ku punon thjeshtra e Edi Rams? Pa ekziston një ligjë konflikti interesit, mor zotëria, po jo? A lejohet që fëmit, anturazhi i kryeministrit, po të mos jetë kryeministër, të fitojnë tendra në qeveri? Shko e pyetën i pakat Ministrën e Kulturës, me qëfar morali, me qëfar tag religjor, i e thjeshtrës Edi Rams tendrat, ajo kompani për definicion përjashtohet nga tenderi. Përjashtohet nga tenderi, s'mund të marrë pjesë. Njëri cili, Olsin, e ka si peshkaqenin më të rrezikshëm. A u kujtohet ju kur ju vërsul spitals, Olsi? A u kujtohet ju apo jo? A doni, i nxirri nga arkivat ju udhëtimet e Olsit në Kim? I nxirri nga arkivat ju kur Olsi mori spitalin për ta ndërtuar me një kompani që merre me azilin e të moshuarve në Kim? Ju kujtohet? Dhe mediat kineze hapin me titull vllau i madh i kryeministrit shqiptar, këto, ato, ato. Dhe Edi Rama qëndron të mrapa, ishte mrapa ti. Pra,
njëri që nuk njef, po si u bë Abi Bank, krye banka e vendit, më thoni, a dini ju pse iken banka tjera? Iken se u bë banka e Lindës, se Linda na u zgjodh në bord, dhe pastaj, hajde meru banka tjera me ta. Falimentuan, ose u shiten njera mas tjetës bankat. Pra, Edi Rama, keni kusure, në kuptimin që i nxirni në arkivat të gjitha këto, i nxirni, bëjani fish se janë të vërteta, nuk i shpikni. Shqiptarve do t'ja thoni gjitha këto. Këta e njërës pa shpirt, këta e në qenje pa shpirt. Ju keni Elion Velin, vend taks arsimin ku nështim me kushtetutën. Pa mundët njëriu, a mundët i njëri të vejt taks arsimin, kokur arsimin, Shqipëri është falas? Mundët sepse paratin ndanë me Edi Ramën. Kaq. E diri ju, do mësoni shumë gjëra rrugës, do dalin. Tek djegësit, mizor ka qenë Edi Rama në diktimin për firmos të tjertë. Miru pafshim. Vazhdojmë.